Banorët që do t'ju prishin shtëpit në kuadrë të projektit të Lungo Mares në Vlorë, janë përplasur me policinë. Ata kanë kundështuar prishin e banesave të tyre për shkak të vlerës e ullët të shpronësimit. Banorët kanë qëlluar me gurë policinë, përplasit kanë qenë të dhushme, ku madje disa qytetarë kanë ngelur të gjakosur. Një grua ka shkuar në katin e dytë të shtëpisë së saj për t'u hedhur, por ajo është ndalur nga policia. Banorët nga ana e tyre shprehen se vlera e shpronësimit është shumë e vogël, ndërkohë që theksojnë se ende nuk kanë marrë lekët. Të vi të më vlerësoj të mja parat, vlajda, sa bën? Sa? Qysh e prishti tani? Para 4 muajsh e kam vlerë 900.000 euro total pronën dhe na vjen një vlerësim prej 18 milionës lekë të reja që është një turp. Pavarësisht përplasjeve, IKMT ka vijuar prishjen e një banese për gjatë rrugës skel ujë i ftohtë.